Do të jem kandidat për kryetar të bashkisë Lezhë në zgjedhjet e ardhshme lokale që do të mbahen në vitin 2019. Kjo ka qenë deklarata ish deputetit të kuvendit të Shqipërisë dhe kryetarit të partisë Bashkimi Demokristian Shqiptar, Eduard Ndocaj, në emisionin Autoktonus në televizionin Rozafa. Pra ju besoni që në zgjedhjet e ardhshme lokale të delin kryetari bashkisë? Atë pa tjetër, unë e besoj këtë se të dalë, por edhe mos dalëshme nuk do të thotë që është fundi i botës për Eduard Ndocën. Unë shpresoj që qytetarët e Lezhës të mendojnë se për të parën herë do të kenë kandidat bashkiet, një person që pakten është, kam arrit dhe jam ndërtuar në këtë mënyrë me forcat mia pas nevojë që të jem pjesë në asë një loj grupi politik dhe asë një loj grupi mafioz, asë një loj grupi hashashit, asë një loj grupi trafikansh, vetëm me punë dhe me ndjerës. Dhe Lezhë ka nevoj për një kry bashkijak që me ndonë për punën dhe për të ardhmen e qytetit ti. Do të folje edhe për qeverisjen, si dhe protestën e opozitës që do të mbahet me 27 janar. A ju shpres se e mbështet protestën e opozitës, por nuk do të jetë personalisht pjesëmarrës. Do të shpres se vetëm reforma në drejtësi. Do të nxjerrë një herë për gjithmonë vendin nga kriza e thellë që sipas tij ka zhytur trafiku i drogës dhe krimi i lidhur me shtetin.